marim asnjë të vërtet, çfarë është, është për të shëmbur, ne duam një të vërtet. Asnjë nuk vin te edhi firmë që të thoj, është për të shëmbur apo është për të riparuar. Nuk po shohim asnjë ka 3 muaj, asgjë s'po shohim. I bëj mesazhe pronarit, nuk na kthen përgjigjen. Ju lutem, jemi me fëmijë të vegjël në për rrugë, nuk mundemi dot më. Të paktën ta japim një drejtim. Bëhet pallati, nuk bëhet pallati. Kemi të gjithë gjërat lart, gjë që të cilët dhe rrobat e trupit nuk mundemi se është pa shkallë të hipim dot. Të marrin një vendim dhe të na thojnë. Dhe kështu s'mundemi. Kan ardhur asnjëri, me sa kemi marrë vesh, asnjëri nuk firmos. Njëri thot ka çeduar, tjetri thot nuk ka çeduar, fjalët që na kanë ardhur, pronari thot që s'kam lek për ta bërë, ju lutem të marrë një vendim, ose ndryshe do ta marrim ne të gjithë banorët. Kam vënë un instrument që e kam marrë pallatin, pallati ka ikur shtrëmët, e kupton? Nuk e din as banorët që un kam vënë instrument, e kupton? Do të vinë të vënë shteti instrumentin ta masin. Kjo gjë bëhet apo s'bëhet? Jetohet shtrëmët në shtëpi apo jetohet drejt, e kupton? Instrumenti tregonte që pallati është i shtrëmët dhe është çar mes për mes, e kupton? Po shikosh në katret kanë plasarit e katet e treta, kupton? Është brenda gërmadh, që të themë te, për qëndrojnë lafet që thanë, komshit, jemi për mysibet, rritë njeri, rritë tjetëri, së manë njeri, unë qysh kam i, përse unë bure grua jam, dy pleq jemi, qysh kam hi, për më kanë dhënë dorën këto qunat, në për shkall, të marim vesh, do ndërtoj ta, do shëmbe ta, kjo është, kanë gjelu plaçkat katë shtatë. Problemi është që kanë ardhë vetëm akt ekspertizat fillestare, që do më thënë si që djet vendosin që ose palatit do jeti banushëm apo i pa banushëm. Kjo normalisht duket me sytë lirë që s'ka nevoj fare. Për... Ne jemi gjithë duke pritur akt ekspertizën e theluar, e cila si që djet do më thënë është aprovuar me ligjë, mirë po pritet akoma ekipi që të vi. Palati ka shumë probleme, problemi do më thënë i parë është që si shkallët, ashtu edhe ashensori janë pas struktur mbajtëse, diafragma e pallatit është vazhduar vetëm në bodrum dhe nuk është vazhduar më lart, pra që të lidheshin shkallët edhe pjesa tjetër e ashensorit, pra që janë komplet në tull. Problemi tjetër është që pallati, siç u konstatua edhe nga një topograf në mënyrë private, ka devim 20 cm dhe është, domethënë, është i zhytur në pjesën lindore. Është i zhytur si pallati dhe duket edhe me sy të lirë, nëse shkojmë për shkakun fillim të rrugës atje, duket që ka goxha probleme. Kështu që kërkojmë praktikisht që të vihet sa më shpejt nga Instituti Teknik i Ndërtimit që të bëhet akt ekspertiza thelluar e pallatit, që të marrim edhe neve një drejtim, domethënë se ç'do bëhet, siç e thanë edhe banorët, kemi akoma plaçka lart edhe nuk dimë as ç'do bëjmë, nuk jemi të bllokuar komplet. Është shkuar që të kaloj çdo gjë në veprim. Se deri sot kryeministri dhe të gjithë strukturat përkatëse kanë dalë. Kemi nxjerrë platformë, do priten grupet e reja të akt ekspertizës, do bëhet një kështu verifikim i thelluar, por kanë ngel vetëm fjalë. Domthon ai akoma ende nuk ka ardhur për të bërë verifikimin. Gjoja e çuditshme është se ai kryetari i inspektoratit të Tiranës dele thotë që në Durrës nuk ka si pallat as për të shëm as për të ashtu. Nga e merr vendimin kur sot e kësaj dite nuk është prezantuar asnjë grup i mirëfill nga këta të fundit për të bërë akt ekspertizën.